Normal? Që e më është frymë kështu? Baci Mehmet, xhandarët sot dojshin me hek vurrin e babës prej ledine. Çka ka ka bo tash? Kur lypsha unë me hjekje m'kanë çu krejt krajlia në kom. Kush të kallxoi ty? Baci Xhafer më tha. E për çka me hjek? Se unë i kum thonë një herë Baci Xhafer me hek gjithë qysh pi atushit vurrin e babës. Tani lypa edhe unë me shku ato, po ajo më tha mos gabo se s'të le rotku. Po, shkova unë se nuk ban e marrë vesh Baci Xhafer. Pak ditën e mirë. Mehmet, kallxom diçka ma shumë për këtë farë punë, se unë sen nuk mora vesh. Je more Sadri. Pej si jom ardhë në këtë ven, gjithmonë menja më ka shku se diçka mshefet mas dekës edhe mas vorrit bikës. Po thua. Besa tash si kallxoi Mali, po më forcohet edhe ma shumë ai menim.